Romeo Vesha i poston foton nga realizimi i filmit të nxjerrja kapakun. Ai ka treguar dhe njërë tjetër se është në përfundim derisa ajo të lançohet për të gjithë fansa dhe publikun i cili është duke e mirëpritur këtë gjë. Në fakt ai ka treguar dhe më parë të cilat janë disa nga momentet fani dhe të cilat ai pëlqen për të lançuar dhe të publikuar për gjithë ata që janë të interesuar për faktin se kur ky do të realizohet në treg. Ajo ka treguar ditën e sotme se së bashku ndodhet me Elvana Gjatën duke vizituar të afërmin e tyre në spital. Kjo pa diskutim është një nga skenaret dhe pjesët e filmit, ku ato duken mjaft lumtur dhe të qeshur për të shohim përfundimin. Elvana Gjata dhe më herët ka treguar se është një aktori mjaft e mirë në filmat komedian shqiptar, ku mund të themi që në filmin Dy Gisht Mjalt 1 dhe 2 ajo ka qenë pjesëmarrëse aktore kryesore dhe pa diskutim ka marrë një super mega pozitivitet nga të gjithë fansat e tyre të cilët realisht e kanë mbështetur. Gjithashtu dhe Romeo Veshaj tashmë në rolin e aktorit prej vitesh duket fare mirë se ditë japi provat për të gjë që mezi po pret ta tregojë.